më shkruan një mesaj. Dëgjoj. Më tha, i kam gati fëmit. Sepse burri tham lunë bijos. Musliman, dhe dy. Shkruan mesaj. E lexova me kujdes. Tha, i kam gati, i kam marrë në krah. Kam gjetë banes tjetër, sepse bashkëshorti tha, kthehet për në shtëpi për të sjellë rrogën dhe parën e kalamojve, tha, e lënë bigjoz. Tha, e du bashkëshortin dhe mdon, jeta kështu nuk vazhdon. Edhe pik, fund. Tani mendoj, qa përgjigje se është e rëndë, si njëhe njerëzit se disha, kush janë në të vërtet. Dhe mendova, e nena takon me mendu gjatë, jo mund zitu. Mendova zgjidhjet e profetit alayhis salam, mendova realitetin që jetojmë dhe i thash, dëgjoj, un kam këtë sugjerim. Nuk mendoj ju se un vej vulën, po un kam këtë sugjerim. Dhe i shkruaj, këtë sugjerim kam un. Do shkosh tash dhe do ulesh ti dhe bashorti, fëmijët jotë. Një. Dhe do i thush, bashorti drejt. I dashur bashort. Ti ke këtë problem, un kam veset e mia, se gjithë njerëz Zotit jemi me gabime. Kështu thash ti e dëgjua. I nderuar bashort, duhemi për hir të Zotit po. Ti ke këtë problematik të bigjozit, un kam veset e mia, gjithë gabimtar jemi. Kështu duhet me fol, musliman. Jo ti zbon e un boj. Jo, gjithë jemi gabimtar. Por kjo që ju keni po na shkatron neve ekonomin, të cilat i kemi amanet për fëmijët tan. Por thash fjala ti e but e ëmbël dhe mbështetja e ke Zoti maksimale, se mendova që shejtani një nga knajsijet më të mëdha dhe i vën kurorën shejtanit kur i shkon që thot kam ndaj çift. Familja është jashtëzakonisht e vlefshme në Islam dhe u dojshin me njëri tjetrin. Thash po thuj mbasi ti ke thënë që gabim bën ti, gabim bojë unë, gjithë njerëzit bëjnë gabime, çdo bira demit është gabimtar, unë t'jap ty alternativën e zgjidhjes me mirësi për të mbajtur në këmbë familjen tonë dhe thuj thash drejt për drejt dhe shikojën sy dhe thuja të hapur. Dhe thuja, ka mundësi, me gjithë se ti mund të rëndohesh pak, po për ta zgjidhë familjen kjo bëhet e lehtë, paret, kartën, i mbaj unë, ekonominë dhe lekun e trajtoj unë, dhe familja vazhdon. Për Zotin, kam morë uratat të mdhaja nga kjo. A e familje sot është në këmpë. Ku e gjeta unë, i menqëri unë, ku e gjeta unë, ke islami jonë i bukur. Për çfarë mërzitem unë, se disa nga ne po e kuptojnë shtrembur. Profeti alayhis salam, gjigandi i madh i profecisë hynore, me shokët po shumë xhami ishin në ditë. Vjen njëri, ku e gjeta unë këtë? Ke kjo? Vjen njëri Ramazan. Elhamdulillah, inshallah futmi në Ramazan tani. Inshallah e kemi jetë deri në Ramazan. Mirësi e madhe shumë. Ramazani ishte. Po profeti ishte i ndriçuar nga i madhi Zot, tha me zgjidhje. Aq ishte niveli. Sfaq ishte çështje me konsumun mas, po desh Zoti t'ia thotë aty ta marrin vesh në sot. Plot xhamia duke fol profeti, ai tha, o i dërguar i Zotit, tha u shkatrova. Po fjalë rënd shumë. Edhe profeti i tha, u shkatrove, po çka ndodh? Çfarë shkatroi? Tha, jemi në Ramazan, tha po. Tha Ramazani dihet pra që duhet largohesh nga ushqimi, nga pija, nga bashortja. Tha unë në Ramazan, u shkatrova, u afrova me bashortën dhe shkatrova Ramazanin. Shkatrova dhe veten. Ha, shikoj e bigjozit pra. Shikoj e tani islamin madhështor tonin. Dhe profeti a.s. e qëtësoj. Tha qëtësoj. Shikoj e qa profetit madh kemi. Qudit është sa musimant vejgjil silën rrëdhe rotull. Majta si djath. Shikoj e shë profet madh. Përfajson islamin e madh Zotit gjithësis. Tha qëtësoj. Tha mundesh ti si shpagim për këte që ke bërë të agjërosh 60 ditë rjesh për ndërbrerje. Tha jo. Sa ashtu është pagimi? Tha, a ju shqen ti 60 varfër? Është pagimi dytë, po s'pa të mundësi ma gjyru, 60 ditë, do të të shqesh 60 varfër. Tha, jo, jam i varfër. Imagino, a i kësa është i gjinofqarë, kështë prish Ramazanin. Profeti me butësi, me mirësi, me busqeshi, me menqëri, do të mi gjithë zidhje. Dhe transmitimi është këtë Bukhari, i sakt, 100%. Dhe profeti e lame shli ishte të folë për të madhin Zot në Ramazan. E la, i tha prisni pak, dhe shkoj dhe gjeti hurma. Dhe i shkoj këti personi dhe tha për këte mëkat që ke bërë. Shpërndaj i këtë varfrit të hurma. I gjeti vetë profeti, si kështa si borç,
Por, ideja është gjithë zgjidhja. A di që është Islami? Është mëshirë dhe jo dhunë. Është zvendosë, është gëzim zemrët e njerëzve, jo hidhrim. Është t'i bësh atyre dobim, që fëse s'ke mundësi dobim, është t'i bësh dëmë. Ky është Islami real, ky joni nuk e di që është. Po Islami real, ka thonë, njeriu më i mirë ke Zoti është ai që është më i dobishëm ke njerëzit. Ka thonë, vepra më e mirë, në transmitim të vërtet, është kur fut gëzim zemrën e muslimanit. Andaj, dvi tur po fut e hidhrim. Kur profeti ka thonë me fut gëzim. Dhe ja dha këto hurma, shikoje deri ku shkoi. Ja dha hurma dhe i dha, o filan, a don pra të shpagosh, ti je në rregull me Zotin, po shpërndaja të varfërve. Pa ishte i çuditshëm shumë. Ai sa folim sy të gjithëve, nuk mbaron këtu. I tha, o i dërguar i Zotit, tha fol, e ku kanë me dinë tha njëri më të varfër se uni, do të për vete. Allah, Allah, kështë arme gjinov në Ramazan. Po me pasjen në i hoqë, sot si puna jonë, e kishte godit. Minimumi i kishte thonë u bërë ti se unë të prurë dhe urmat. Do ishte të regu i repte, do t'i kishte mytë besimtarët duke bërë si i egrë, duke bërë si i farë njëriu. Kërsa i të madhit zot, ja ju hem në bina arselna, ke shahit anua mu beshira, anua në dhira, o profet të kemi dërgu ty dëshmitar, për gëzus dhe qërtus. Kër i thaj, imaginoj, ishte s'ken interesant, kër i thaj që kujtë tja qoj unë se unë jam më i varfri, thot qeshi profeti a.s. Shikoj çka komunikimi madh. Transmetim ke Buhari i vërtet, perle madhe. Thot profeti u çudit në sytë e njerëzve se si ky njeri erdhi, tha u shkatrova dhe pastaj do të urmat për shtëpi. Thot qeshi profeti dhe i tha, u shjeje me të familjen tënde. Ky është Islami real. Nga ky mjalt i begat duhet të mësojmë gjithë ne.